Rama ka pe të keq me Voltanën, artist të shkresën e Qamila Xhiu të Shkodrës. Edi Rama ka reaguar pas vendimit të bashkisë Shkodër që punëtorët të jenë në punë dhe të shtunën dhe të dielën. Rama shkrua në Twitter, dhe me që jemi tek dora jote fshehur dhe gurët e tu të hedhur, po këtë shkresën e kësaj Qamila Xhiut të Shkodrës, e ke urdhëruar ti apo e ka bërë me kokë të vetë, kjo molotokratja? Dilë sqaroja Astrit, që është ky pasion për punë në ditë pushimi në një bashki që ka 4 vjetë në gjumë? Shkrua në Rama.